Shkolla e mesme profesionale shtetërore tregtare ndodhet në lagjen Uji i Ftohtë në qytetin e Vlorës. Unë zgjodh arsim profesional, sepse arsimi profesional është i vetmi lloj arsimi i cili të pajis me kompetenca profesionale që hedhin hapat e para të profesionit. Shkolla ka mbështetjen e qeverisë zvicerane dhe ofron mësimdhënie cilësore në degët ekonomi dhe hoteleri turizëm. Ofrojmë ambiente moderne dhe praktika profesionale për nxënësit në bizneset partnere në bashkëpunim me shkollën tonë. Ambiente moderne dhe bashkohore, digitale, laptop, smart TV, të gjitha ato janë një klasë normale që zhvillohet mësim në shkollën tonë. Në përmjet programeve kompjuterike, si Financa 5 dhe Alfa, në menaxhimin e bizneseve, unë kam arritur edhe të punësojmë duke shfaqur aftësitë mia në këtë biznes. Tashmë prej vitesh kemi filluar një bashkëpunim me nxënësit e shkollës së mesme profesionale tregtare, të cilët janë vendosur në ambientin e kuzhinës, në pjesën e shërbimit dhe hoteleri. Sigurisht, ata monitorohen dhe vlerësohen nga mjeshtrat e kuzhinës të kompleksit turistik sportiv Liro dhe profesionist të shkollës tregtare. Qyteti Vlorës ka zhvillim të madh në turizëm dhe kjo shkollë na mundson të jemi të aftë në një punë në një të ardhme. Pjesa teorike e nxënësve që bëhet në shkollë ushtrohet tashmë në gjitha bizneset e Vlorës. Dhe këtu jemi pranë restorant Kulbardhës, ku nxënësit ushtrojnë atë që kanë mësuar në shkollë. Njësia e zhvillimit në shkollën tonë është pjesë e rëndësishme e sistemit të menaxhimit. Shkolla jonë aktualisht ka lidhur kontrata me 65 biznese të cilat janë ofruar shkollës tonë për të bërë praktikën nxënësitare. Jemi këtu në bashkëpunim me shkollën tregtare, ku kemi marrë 6 nxënës për praktikën. U bën 2 vjet që kemi bashkëpunim. Është një bashkëpunim që më pëlqen sidomos ideja që kemi të njëjtin nxënës për 4 vjet, pra arrim të japim një profesion, të bëjmë gati për punë këtë nxënës. Regjistrimet për vitin akademik 2018-2019 janë të hapura. Ju mirëpresim.